Kjo fundjavë ka shënuar më shumë lëvizje të mjeteve e qytetarëve në të dy anët të kufirit Shqipëri-Kosovë. Pavarësisht kësaj, policitë kufitare të dy shteteve kanë operuar me procedurën e thjeshtëzuar të kalimit të kufirit pa kontroll për mjetet me targa të Shqipërisë e Kosovës. Procedura në fjalë prej datës 1 mars deri me 30 prill është në fuqi dhe zbatohet vetëm për fundjavat dhe ditët e festave, ndërsa në ditët e zakonshme është rikthyer procedura e kontrollit për periudhën 2 mujore deri në nisje të sezonit të verës. Rikthimi i procedurës së kontrolleve gjatë ditëve të javës për periudhën 2 mujore është pjesë e marrëveshjes ndërqeveritare dhe ministrive të punëve të brendshme të dy shteteve, Shqipërisë dhe Kosovës, ndërsa nga data 1 maj rikthehet procedura e kalimit të lehtësuar të kufirit pa kontrolle për periudhën 9 mujore, ndërkohë prej qershorit të vitit të kaluar funksionojnë edhe 21 vend kalime të lehtësuar të kufirit pa kontroll gjatë brezit kufitar në një distancë 30 kilometra në të dy anët e kufirit.